Andaj, shtrohet pyetja. Kur për herë të fundit i ke thonë fjalët më të ëmbla nanës tënde? Kur për herë të fundit i ke thonë fjalët më të ëmbla babës tënde? Kur për herë të fundit e ke gëzuar nanën tënde me një fjalë të vogël, po shumë do me thonë se për të edhe e ka gëzuar, ka thut gëzim, ka thut lumturi, ka thut dashni për ty në zemrën e nanës, apo të babës. Kur për herë të fundit e ke pudh babën tënde? E ke përqafue, e ke ledhatue. Kur për herë të fundit e ke puth nanën tënde? E ke përqafue, e ke ledhatue. Kur për herë të fundit i ke afruar dytë afër vetes, njënin krahën e djathtë, tjetrin krahën e majtë, edhe i ke shtyer ata me kesh, i ke disponuar, ndoshta ti ke pas probleme shumë, ndoshta ti ke borxhe shumë, hallë dhe brenga, po ato s'ja ke treguar prindve tu, i ke majtë në vetën tënde, e para tyne je sill mirë që disponon. Nëse prind kam vdek, është vështirë me i pas katë vetës, me i gëzue, me i përqafue, me i ledhatue, me i shti me qesh, me i disponue, me i puth, nuk mënesh. Qka do të me bo, ty që të kam vdek, të dy prind, bandasa të mësh, natën edhe ditën. Bëndo natën edhe ditën. Qka të mujsh të mira që ti kam su nama dhe baba boni, se ato të mirat ju kthehen edhe namas edhe babes tënë që ta kam su, ty qa të mirë me bo. Nëse ki mundësi, jep sadaka, mas dos, jep sadaka, jep diqka, kontribo në familja po në shëshni, dedikaja u kushtaja u atë sadaka shpirtrave të prindve, të namas edhe të babes. Po nëse i kje gjallë, atëherë rasti është, dera gjenetit është qelë. Atëherë shka shfrytëzoje, mos e mbyll derën e gjenetit me dorën tonë. Se një dietarit madhë në kohët e hershme, i vdish nana. A i dietarit për imësën popullin qysh me bosabër kur dhez baba, kur dhez nana, kur ka sprova, kur ka fatkeci. Edhe po qanë të vorët, u afun ata në zonësat e ti gjemati, i thanë o hoxha jonë, a nuk na kemë sot i neve me bodërim kur ndodhin këto sprova, pse po qon ka që shumë për nanën? O, tha nuk po qaj për nanën, tha po qaj për veti, pse? Tha se babe nuk e kam, ta shumë di që edhe nana, e një dyrë, i dyrëve të gjenetit që jënë tetë, është dera e bamirësis dhe e prindve, tha me ditë sotit mu mshel, tha për veti po qaj, nuk po qaj për prind, po mu mshel, tha dera e gjenetit, se mu tash bamirësis më nëshme bon dhe e prindve, se më kam vdek. Andaj, dikush i ka gjallë me dorët vetë për shkën për mshelë me drytë dherën e gjenetit. Vlazën, qysh më nëshme arsituë në Kosovën tonë që pej fillimi dherën në fond është 100 km, ka njëri 6 muaj ditë së shku me vizitu nanën e vetë në fshatë, ose në qytetë ku jetë nana, ose baba. Ka njëri 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj nuk i telefon nanës, nanës edhe babes. Ka njëri që ku është? Ku është Evropa 2 orë, 2 orë 20 minuta, prej cilit do metropol evropian vjen? Atë rënë Prishtin, s'ka arë që 5-6 vjetë, duke arsëtu se angazhimet profesionale, jo familja, jo hargjime, jo shpenzime, këtë dionë. Qështë arsëtëm këtë kohë? Kohën kër ishëm të kupum, dheri 99, nuk ishin me arë 5-10 vjetë, 20 vjetë, po ka ishin, ata e ka ishin këta. Se ka pas dashni, e tash, qështë me arsëtu, me qajtën me lëtë, nuk arsëtuhet, 5-6 vjetë, ose 1 vjetë, 2-3 vjetë, mësë me arë për Evropës me panamën edhe babën. E tani kur po vdes, pritë një ditë e dy, po du me lonë gjenazën mi dhe, po i fillon me ardhë era, se po vi për shofë. Musë hajde me po heqë ma, s'ke dosh me po për gjallë, që po të vjen për zdekli me po? Nuk njën ma nana, nuk njën ma baba, nuk ta bën halal, ah, ba, ba ma halal të vorri. Ama që sa muje, që sa vjetë se ke qelë dherën babës e namës, s'ke shpenzu kur gjë heqë. Cilë është investimi funët që ke bo për babën tënë të gjallë apo për nanën tënë të gjallë? Sa dreka e sa darka, e sa kaftjale, e sa shëtitje, e sa veshje, mbathje i ki në trupin tënë, në grunë tënë, e fmitë e tu, a kur në trup nanës e të babës nuk po mënësh një qërapa, një këmish me ablet. S'po mënësh me qitë një kaftjale me adhon një euro e 20 cent. A për të tjirë, po kiko, jem i zanën, për krejt po kiko, vesh për nanë e për basë po kiko, për krejt po jep, vesh për nanë e për basë po jep, për krejt po jetë disponu me keshë, me hongërë, me pijë, mu shëtit me ta, për nanë e për basë po kje disponim. Jam lodhë, s'po mu i qëndrej. Andaj, keni kujdes, mërë në këto mesajë hujnore që i ka thonë Allahu Subhanahu wa Ta'ala.